Fillojmë mbledhjen e Komisionit Qendror Zgjedhjeve. Në rendite kemi shpërndarjen e fondeve vjetore partive politike në formën e ndihmës financiare vjetore për vitin 2020. Po, administrata? Në zbatim të ligjit të nenit 15 fraksion 3.2 kërma e të ligjit për parti politike të ndryshuar, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përcakton masën e fondit publik që përfiton çdo parti politike në formën e ndihmës financiare vjetore. Ligji për buxhetin e vitit 2020 ka përshikuar një fond për 120 milion lekësh si mbështetje financiare për partitë politike për vitin 2020. Neli 19.2 e ligjit për partitë politike ka përcaktuar rregullat sipas të cilat bëhet shpërndarja e fondeve vjetore për partitë politike. Ku 70% e fondeve shpërndahet sipas numrit të deputetëve që kanë fituar në zgjedhjet e fundit parlamentare. Çdo parti parlamentare përfiton ndihmë financiare në përputhje me numrin e deputetëve që ka fituar në bazë të sistemit zgjedhor të parashikuar në kodin zgjedhor. 20% e fondit shpërndahet në mënyrë të barabartë nëpërmjet partive parlamentare dhe partive politike që kanë fituar mbi 10.000 vota në zgjedhjet e fundit parlamentare. 10% e shumës shpërndahet sipas përqindjes fituar nëpërmjet partive politike që kanë marrë pjesë në zgjedhjet parlamentare dhe kanë fituar mbi 1% të votave në shkallë vendi. Pjesa që mbetet pa shpërndarë nga 10% i shtohet fondit për 70% dhe u ndahet partive parlamentare. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me vendimin nr. 555 datë 26/7/2017 ka shpallur datën kryetare të zgjedhjeve për zgjedhjet për kullën të datës 25 qershor 2017. Shuma që përfiton secila parti sipas nenit 19.2 gërma e ligjit për partitë politike të ndryshuar përcaktohet në këtë mënyrë. Shumës prej 98 milion lekë, e cila përbën 70% të fondit për të shpërndarë prej 140 milion lekësh, i shtohet dhe shuma prej 345.800 lekësh, e cila ngjelet pa shpërndarë nga 10% i shumës totale. Totali prej 98 milion e 345.800 lekë pjesëtohet me numrin e deputetëve të Parlamentit Shqiptar 140. Rezultati prej 702.470 lekë është shuma që përfiton çdo parti për çdo deputet që ka në parlament. Për të gjetur shumën e përfituar nga secila parti, shuma prej 702.470 lekë shumëzohet me numrin e deputetëve që ka fituar secila parti. Kështu Partia Socialiste ka 74 vende dhe përfiton 51.982.780 lekë, Partia Demokratike ka 43 vende dhe përfiton 30.206.210 lekë, Partia Lëvizja Socialiste për Integrim 19 vende përfiton 13.346.930 lekë. Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet 3 vende fiton 2.107.410 lekë. Lekë. Sipas nenit 19.2 gërma B të ligjit për partitë politike të ndryshuar, 20% i shumës totale ndahet në mënyrë të barabartë ndërmjet partive parlamentare që kanë fituar mbi 10.000 vota në zgjedhjet e fundit parlamentare. Shuma 28 milion, e cila përbën 20% të shumës totale, pjesëtohet me numrin 6 e numri partive parlamentare që kanë fituar mbi 10.000 vota në zgjedhjet e fundit parlamentare. Dhe sipas llogaritës shuma që fitojnë është si më poshtë: Partia Socialiste, Partia Demokratike, Partia Lëvizja Socialiste për Integrim, Partia Socialdemokrate dhe Partia Lista e Barabartë përfitojnë nga 4.666.667 lekë. Sipas nenit 19.2 gërma C e ligjit për partitë politike të ndryshuar, partitë politike që kanë marrë pjesë në zgjedhjet e fundit parlamentare dhe kanë fituar mbi 1% të numrit të votave në shkallë vendi, përfitojnë ndihmë financiare nga buxheti i shtetit sipas përqindjes fituar. Shuma prej 14 milion lekësh, e cila është 10% e fondit të shpërndarë prej 120 milion lekësh, shumëzohet me përqindjen për kaset të cilat ka fituar çdo parti në zgjedhjet e fundit parlamentare dhe është si më poshtë. Partia Socialiste ka 48.34%, përfiton 6.767.600 lekë. Partia Demokratike 28.85%, përfiton 4.039.000 lekë. Partia Lëvizja Socialiste për Integrim 14.28%, përfiton 1.999.200 lekë. Partia Lëvizja për Drejtësi, Integrim dhe Unitet 4.81%, përfiton 673.400 lekë dhe Partia Lista e Barabartë 1.25%, përfiton 175.000 lekë. Shuma totale që përfiton partitë politike si mbështetje financiare është shumatorja e të gjitha shumave që rezulton nga llogaritja e mësipërme. Bashkëlidhur keni tabelën me llogaritjet e mësipërme dhe si dhe projekt vendimin për shqyrtim dhe miratim. Po, faleminderit.
Nëse kemi në një pyetje? Diskutim. Atëherë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të shpërndajë fondin prej 140 milion lek partive politike për vitin 2020 sipas lidhjes 1 bashkëlidhur këtij vendimi, ku sekretari i komisionit sapo dhe i lexoi. Kush është dakord? 5 vota pro, asnjë kundër, atëherë miratohet. Këtu përfundon mbledhja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Për mbledhjen e ardhshme do ju njoftojmë për datën dhe orën. Faleminderit.